إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة مخلص ولا منافق وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار تندروا بسمتار edhe të pranishëm në këtë dëtë gjami, falendërimet më të sinqerta dhe absoluti të konë madhërijës Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu, i cilin e ka bota shirimanin, islamin, kuranin, në ka zbukuru në zemrat dhe në shpirtat tanë, që mi selame, salavatim i Muhammedin alej salatu os selam, mi familjen e ti të dashur, mbi shok të ti besnik, edhe mbi gjithat atë të cilet ndjekjen për cilin, mësimet, porosit, mesajët e kësaj feje, deri në ditën e fundit. Të ndëruar besimtar, me lenë Allahu Gjeleshanu, do t'jemi të jetë të shkurt në këtë hutbe, pas e kemi edhe porosi dhe apel nga muftinia e Shkupit, mirë po atë do e mos duhet të përmendim, të flasim, të jopë me herë pasere porosi, mësime, mesaje për besimtar, sidomos në kohët aktuale, gjendja e besimtarit në raste sprovave dhe sfidave, si duhet të menaxhojmë situatën konkretisht në raste kur kemi kësi sëmundje të viruseve, epidemive. Andaj nuk ka dyshim se Allah i madhëruar nuk ka lanë sen që nuk ka tregu, nuk ka sëru, nuk na ka orientu, qoftë e mira, ma tjetër për të keqe që na ka paralajmëruar. Se do mos i dërguri Allahu alayhi salatu wassalam, edhe ai në hadithe të shumta na ka treguar para kuve për çdo se, madje ka paralajmëruar për sene të cilët ndoshta në atë kohë nuk kanë qenë për të kapshme. Mirë po besimtari çdo ai beson me bindje të thellë, ata shka i ka thënë Rasulullah ka për të ndodhur. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ai Muhammedi a.s. nuk fol nga epshi, as nga kanja, as nga qefi dhe hamendja. A gjdo sësh ka e fol, buron nga vahaj, nga lartë. E kontrolon dukush nga lartë që është Allah i madhrush. Si duhet të menaxhojmë situatën gjemat të ndëruar. Thati dërguar i Allahu, ja i badë Allah, të dawa u, fe inna Allah azza wa jall, lem jeda u daen, illa wada u le u shifa. O robë të Allahu, o njerëzit në përgjësi, shëronu, këroni, nëse keni ndë një smundje, ndë një virus dhe epidemi, mustrini indiferent, po shka dhët, urdi për nga me të dao, shëronu, këroni, se Allahu, aj, i cili ka zbrit smundje, vetëm se ka zbrit ilaqin, ka zbrit shërimin. Andaj, fillimisht hadithi Resulullajt, në nëzit neve besimtar me kërku zgjedhje, gjithë mund ka zgjedhje, nuk ka zbrit Allah i smundje, shpirtrore, psikike, fizike, vetëm se ka zbrit ilaqin dhe shërimin, për po që vdekjes nuk ka hike, ne imi njerëz, kullu nefsin dhe a i ka tëlmon, nuk ka shpirt, që merë frim, gjales, njeri, gjin, melache, shtas, hajvan, bimën që e shofëmi, botën që e shofëmi dhe që nuk e shofëmi, për te sa ka frimar dhe shpirt, ka për të shju. Aja është realitet. Andaj, në raste konkrete, ne si musliman duhet mi ndjek,
të gjithë udhëzime përkatëse, ma dje dhe duhet qka që ti parandalojnë gjanat para se me arë. Po, në islam qëtë një regullë qëtë, el wiqaje të khajru min el ilaqë. Mburoja, parandalimi është majmë se shërimi. Ruju, dhe më rujt njërë, më pas taj nëse vjen, i merë të gjithë shkacet për të shuru. Andaj vëzët të dashur, një të nko kja dythi, në të regon se njëriju nuk duhet në upë shpresa. A e që ka ndohë aktual për flasë, jo vetëm tash, gjdoherë, me sa shifet ne jemi mësur dhe kemi një farë aftësi dhe natyrë, s'ka shënërije, ose ekstrem, ose tolerant ekstrem. Jo vëzët të dashur, ne duhet të marmi të gjithë sebepët, të gjithë masat preventive. Kesh ka ke, nuk është ke e rapor, ka qenë edhe të kaluarën, o gjemat të ndurua, nuk është ka të befasur, ka qenë të kaluarën, mirë po në duhet mi marë masat preventive, ato që ka në janë rekomandime mjekësore, të cilët në thrasin ditë për ditë, larin e duar, e ftyrës, e gojës, e undës, gjithë këto, ne i përmblidhme me një formullë që qëtë i batete na abdesi, 5 herë në ditë, edhe jo rasisht, statistika të regojnë se vendet ku ka musliman, kjo smundje shumë është e pak. Nga se ata kanë masa preventive para kohë, 5 herë në ditë, abdes marin, po nëse folin në file, sërish abdes marin, po nëse lexojnë Koran, e në kas marin abdes, po nëse kanë fletë me bashkëshorë të shtratë, ata lanë një njerë, jo si të tjertë, e zvaritit, minjer lan, nuk ka shansat e këta, me ndohë, po dhe nëse ndohë dhe vëzët të dashur, po dhe nëse ndohë, një jemi të bindur se gjdo sen, ndohë, me caktimin, kaderin e Allahun, në të cilën ka urtësi dhe filozofi të madhe, duhet të një gjatë tjetër, gjamatë ndëruar, lartë tyve panikave, zotit ka njerë dhe ne e bojmë, se do mas për rjetët sociale, pe lunat, atë dozën e panikës, jo dhe se të dashu. A e disë kësi rastet, në duhet me promovu dhe me ftu ketë, me reflektu pozitivisht, optimizën. Kështu ka qenë pejgamberi alejhi sallam, dhe ne them, dhe unë kam këtë bindje, ta është nejna në prak të Recepit, vjen Shabani, me lejet Allahut në Ramazan, nuk ka shansë asë gjamë me ndodhë, me lejnë Allahut në Shabani. Do të aprisme me gëzim, me knatësien më të plorë, edhe kanë marrë ditë të mira. Kështu ka thonë pejgamberi sem, e bëshiru, ala, të unë e firu, hep një myshde, reflektoni pozitivisht, e jo më në firin, mos u ban irituus, mi pengu njerëzit, mi ashtu stresin dhe panika, asesi. Po e lexove historinë e pejgamberve dhe këto gjithmonë kanë promovu shpresa, pro gjithmonë optimizëm, po, kështu ka thonë Allahu Xhaleshanu për Musën a.s. Po, kërë ka fënë ata ashabë e shokët e vetë, inë le mudre kumë, i tha Allah ja Musa, mërë gjëmatin ta, largohin natën se kanë vendosë me bo përishan faraonin dhe ushtërijën. Edhe unisën, u largohin Muhammedi Musa a.s. me gjëmatin e vetë që beson të, kur arritën për aderë, detit, e këtheshin kukën majtar djatës, të gjëmatin Musa a.s. kërë e ponsë ushtërijë ju kanë vërsel, ju kanë vërsul, për mas, për thusë janë duke ndjek, i ini pak diska panika, friga, thanë, ja Musa, inë në mudrekun, në zunën, në kapën, ama Musa i bindu, kështu të me pasë dhe në kitë bindjen, këse bindje dhe mështetje për kretë for, kella, inë në maji, rabbi, se jehdin, jobre, kurën e kurës nuk në zemë, me mua është zoti, ajë në orientër, dhe na, keqë ka në ndodhë është me caktimin dhe kaderin Allahu Gjeleshanu. Mirë po, në du të mi marë disa masa preventive. Unë po flasë të aspektin fetarë, edhe një këtu më stjarojmi, larja, duart, pastrimi, se do mos në gjami, ta është du të më kujdes ma shumë, para se marë gjemati, duhet me pastru gjamien maksimalisht, edhe mas i shkuën gjemat, duhet me pastru satë mujmi maksimalisht, po flasë këndin fetarë, arma është, një arme kemi na që na nuk e shfridzomi, aja është lutja dhe duaja, lutje ba Allah nga loqka e zemrës, me përgjerimin e plot, o zot, largoj gjdo smun, gjdo të lashe, gjdo epidemit dhe gjdo sen, që na damto neve, musliman dhe familjes rrede. Këtë duat të gjithë mundu, që do më thash, shton dozën ma shumë. Edhe ba istikfar, istikfar, po, ku që shton istikfarin me kuku falje, Allah i largoj gjdo të lashe. Allah i ka thonë Kuran në surët të e në thëllë, wa ma kena Allahu li ju atë dhibëhum, wa anë të fihim. Allah i thotë, o Muhammed, për dirës ati në mesin e këtyve njerëzve, Allah i nuk e dënon atë popullë.
Mirë po kjo ajet të ndjetor është kur ka qenë kohën Resulullah prezent. Allah nuk e dolon i popull nësë është pejgamberi prezent. Ka thonë djetor, kjo ajet vazhdon. Që ka qëllimin, përdesa i djekni mësimet, udhëzimet, sunetet e Resulullah, nuk i ka dënimi. Mirë po ajeti vazhdon, Oma kena Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. E Allah kur me kurës nuk e dënon një popull përdesa vazhdojnë me bëj istighfar. Astaghfirullah tu bilek, astaghfirullah tu. O Zot na fal. Se mund të më kanë dënë gjunat, dënë haram, vogël apo të mëdha çka e bëjmë. Haptazi apo fshehurazi. Apo ju kemi hindër hak njerëzve. Lipni Allahu. O Zot na fal gjunat që ndoshta nuk i dimi. Mos harroni. Duan shpesh në këtë rast është mirë me bënë dua të cilën pejgamberi Allah të bante. Tha që Allahu اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجثام وسيء الأقسام أسقام. وزت بغن بروتة تكتي. قد جدو سمون جي جيب. قد جدو شمندوري. قد جدو سمون جي ذي كيتش نا كابلون يا أبا فيروس أبا إبيدمي. لوت الله جل شان. كشرة برا ميمي بشين ذا نا خمسوي درغوري الله. باستين من جس ذيكنا سبوي ذن برامس مسليني. بري ذيكنا باش ني دعاء Bismillahi alladhi la yadurru ma ismu shay'an fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Na emërtan o Zot, nuk un kaplon asni dëmi dhe zarar dhe keqe, çop në qiellin tu. Nga sa Allahu dëgjon bash e dishë, thuaj, kë dua s'të kaplon asni sen. Baj kë dua edhe kurën e kurës mos e nat. Shpeshto edhe një lutje që të mëson, mu mbështet në Allahun xhaleshan. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. O Zot, sa mbrojtësi miri. O Zot, sa mbrojtësi miri je. Më mjafton Zot ti, jo që tërkosht, ti, ama mas i merë, se bepën, shkaqën, të gjithë gjonat që e në favorim. Andaj besimtari lidhët shumë me Allahun Gjeleshanu. Lidhët duke bo adhurime të ndryshme, sidomos këtë ka raste, banë sadaka. Lejo të me bo lëmusha vullnetare me njetë nevojtarve që Allah mund në lërgu gjotë të lashe. Nëse ka, ose nëse ka ndonë, Allah ne e pëshërim. Jep sadaka, po? Jam të dhënë sadaka një 10 dinar, një 20 dinar, një një sen dhe një vafet, o Zot, jam të dhënë që të marrësh umetin, musliman, familje, të ngratë, i lutë, edhe kjo ka efekte në matë. Lexoni Kur'an sa më shumë, se Kur'ani është udhëzim, Kur'ani është orientim, Kur'ani është mbrojtje, Kur'ani është mu'gjize, mrekullia Allahu Gjeleshanu Gjelle Gjelalu. Pastaj nuk duhet më anashkalu që thashë masat preventive edhe nga ana mjekësisë. Pastaj xhamat të nderuar, ne s'duhet me parap si kur tregova që kjo panikën kohën e sotit. Pejgamberi asem që ka thonë, me një rast tregoj një sahabi në Medinë në kohën e Resulullajt, u ndëgju një zhurmë e madhe. E kur dulën njerëzit, e gjetën vetëm se pejgamberi ishte kthi. E kishte inspektuar gjendjen dhe rrethon e shka të ndodhë. Kur u kthi, tha diçka, asgjë nuk ka. Nuk e stërmalloj si kur se na e bojmi mizën bumë. Kur gjohë, dhe se të dashë. Këtu për me është nashë në dini të lashe vela, po ka dhe prapavije, politike, ekonomike, ka gjithmonë këtu kalkulimit njerëzit, mirë po na, të posë Allahum, të nësha, bështetën Allahum, duke i morë masat, të këtë se bejpët, i eshtë bindu në Allahum, të nësha, se nuk ka për të nëndohë, vetëm shka Allahum ka bëhejnë. Andaj, meni këto prosit, fetare, edhe këto rekomandimet mjekësore, shtetu në Allahun Gjeleshanu se nuk ka përndohë asgjë. Asnjë, asnjë sen. Edhe normali kemi disa prosi dhe apele nga muftinia e Shkupit, ata të cilët kanë mekteba në përgjami, normali dhe ata e ndërpresin mësimët paralelisht me institutet që janë edukative arsimore, ati kur qeveria do të laje, jape leje, për nëzënësit me rifillu shkollën, edhe ne rifillojmë me nëzënësit. Për nëshë edhe, ne në mekteba dhe përgjamia do të ndërpresim mësim, besimi, për desa kemi edhe apel nga muftinia e Shkupit, a? Edhe ato kemi apel, mos t'ia rrojmë edhe to kujdesmi se cilë që t'vini, të vini të pasër, me duart. Normal, ju keni abdes, alhamdulillah, na nuk ka dyshim e gjeve në gjami, vjen me abdes, mi po të kujdesmi maksimalisht, ta këshulloj me njëri tjetin, lutje, dua, istifar, mas ki bëna e gjunat vogël, gjunat madhë, haptazi, bojmi na njerëzimi, i kemi hinër hap dikuna, duke janiz nga Allah, u gjëlesha mu, mos plasmi çfarë hake kemi, namazin kurkun se kemi, karshi Zotit. Ndoshta Allah na provon, për më na drejtu, jo më na dënu, o dhe sa të dashu. Allah na provon, për më na drejtu, më na orientu, e jo më na dënu pasha Zotit. E ke bëndu njerë, ti shkon të mjeku. Mjeku thot, duhet dhe mos intervenim injekcion. Ti s'ki qef, mi për nga shprejsa, po e mure injekcionin, shërosh, edhe kjo shka ndonë.
duhet pa ku na trondit, më na shku pa plunin, se ndoshta na, ndoshta i kemi kalu disa kufi, nuk kemi kamarin vesh, po, kemi dhe dykon, edhe kjo është në favorin e njerëzit, Allah na drejto ka e mara, Allah na fal gjunat e voglet maja, na largu çdo smundje dhe çdo dhimje, çdo virus epidemios, Zot largoj nga mesion, nga mesi i umetit Muhammedet a.s. Mos e sprova përveç ata që kena mundësi, se Allah nuk da sprovan vetëm me mundësi, vlezët dhe dashët, aja është i budh, aja është i mëshirëshëm, aja është i dhimshëm, aja është bujar, aja është fisnik, vallaj, aja është mëj mëshirëshëm se sa nana ndaj vlatëve tonë, se sa mjeku ndaj pacientit vetë, po aja na provan vetëm më na orientu, më na forcu, edhe të jemi më sinqert raport me Allahun xhaleshanu. Edhe për sfundi, si kur qdo kemi zakon, një në muj për nevojat e xhamijës. Xhamat të ndëruar, atë sa keni mundësi, shpirti dhe zemra, sa va për ndimone, përbe për kra, me mbështet, nevojat dhe me mbajtjen e xhamijës. Ai cili e për xhami, edhe nevojat e xhamijës, o Zot, ndimoj në familje, ndimoj në sukseset, në çdo prosperitet në jetën e vetë, kësaj dunjaje, edhe ahiretit, e kuli kalli hadhe, wa astaghfirullahi wa lakum, alhamdulillahi, rabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salatu wa tammat taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallim wa taslima katiran ma ba'd ibadallah usikum nafsi wa iyyakum bi taqwallahi azza wa jalla wa luzum ta'ati wa hadhirukum min mukhalafati amri wa isyani haythu qala ta'ala man amila salihan fali nafsi wa man asafa 'alayha wa ma rabbuka bi dhallamin lil 'abid thumma tartib al qulub bis salatu was salam ala khayr al anam imtithal lil amri malik al qudus as salam haythu qala ta'ala fi khayr al kalam inna allah wa malaikatahu yusalluna 'ala يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين وسائر التربات والمفسدين يا رب العالمين اللهم انصر دينك ونبيك وسنة نبيك وعباد المؤمنين والمستضعفين اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا واجب دعوتنا ثبت حجتنا واهد قلوبنا اللهم احفظنا بإيمان قائما واحفظنا بالإسلام قاعدا اللهم احفظ أمة محمد عليه الصلاة والسلام وجميع المؤمنين والمستضعفين يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب نار وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.